Ekipi Teuta Basket është fituesi e Superkupës 2019. Këtë fitore Teuta ju adhuroi spordashëve dursak nëpërmjet një loje spektakolare, plot grind dhe vendosmëri. Ishte një fitore e lodhshme, por tërësisht e merituar pasi dueli sportiv të veçantë, të vlerësuar masivisht si nga tifozëria dursake, ashtu edhe ekspertët e fuqës. Të dyja ekipet, Teuta dhe Tirana, u ballafaquan nëpërmjet një loje të fortë dhe frika nga kundërshtari bëri të dyja që të zhvillojnë duelet të denja për një finale, që pati deri në fund tension të pritshëm, të shoqëruar me cilësi dhe spektakël për të pranishmit. Ka qenë një moment tensioni kur situata kishte precipituar në 85-83 pikë me Tiranën në avantazh dhe kishin mbetur vetëm 7 sekonda, kur një gjuajtje decisive Kevin Brownit e ktheu në rrugë timonin e fitores, duke adresuar trofeun e Superkupës drejt qytetit bregdetar. Pas ndeshjes fitimtarët dhanë opinionet e tyre mbi këtë fitore spektakolare që erdhi pas disa fitoreve të tjera të bujshme të përfaqësuesve të basketbollit dursak. Ishte një ndeshje mjaft e vështirë sepse Tirana erdhi me mendimin që mund ta fitonte këtë kupë dhe bën një paraqitje mjaft të mirë sot. Ne ishim pak me fat në minutat e fundit sepse ata bën gabime. Edhe fal gjuajtjes së Kevinit në fund arritëm të fitonim, që ishte një gjuajtje shumë e madhe. Tregon cilësi që ka ky lojtar. Një fitore e tillë na motivon për ndeshjen e të dielës që është ndaj Partizanit për play-off dhe ishte mjaft e rëndësishme për moralin e skuadrës, sepse një humbje do të na ulte moralisht. Si e disa ta herë këtë vit, fitoria vjen sekondat e fundit. Me pak fat dua të them, po siç i thënë, fati është me ekipin më të mirë. Kjo e motivon shumë e më shumë, ishte një fitore që na dha moral lart për play-offin dhe sidomos për finalet. Përgëzoi kundërshtarët për lojën me nivel që bën. Ne ishim me fat në gjuajtjen e fundit dhe luajtëm mjaft mirë. Ndeshja ishte një finale e bukur dhe do vazhdojmë me fitore të tjera në ndeshjet e kampionatit. Me të vërtetë është shumë emocionuese fitoria në këtë mënyrë, por e rëndësishme ishte ndaj me të koncentruar deri në fund të ndeshjes. Kjo ishte gjaja më pozitive e kësaj ndeshje. Me gabime, me rezultate në altë poshtë, po e rëndësishme ishte ndaj me të koncentruar deri në fund të ndeshjes. Kishim deri vetëm 700 sekonda. Kjo bukuria e basketbollit. Ajo nuk mbaron para bylbyli. Kjo fitore meriton falënderimin e të gjithë palëve. Me i tonë falinderimin e Tiranës që boni një neshe ka i të bugur, me preja shtimet vogla, se Tirana ka një ekip shumë të merituar, ndofta një element negativ nuk e vlen për të përvejsu Tiranë. Falenderoj gjithë ekipin e Durrësit që në momentet e fundit u zgjua dhe të regoj vlera dhe vedha. Kjo të regoj që jemi ekip me karakter. E treta jam shumë i lumtur që projekti jonë pa ecën. Morëm kupën, dollëm vend dytë në Balkan Ligë, morëm super kupën dhe tani kemi për para play-offin e kampionatit. Që shpresojmë dhe besojmë që dhe kjo trofe do tjetë e janë. Tashmë e gjithë dhe mëndja opinioni sportiv të basketbolit të meshkujve është përqendruar të play-offi, ku do të përcaktohet dhe skuadra kampione e Shqipërisë.